Zonja dhe zotëri, jemi kthyer sërish drejt për drejt me edicionin e orës 15 këtu në televizionin kombëtar Klan News. Do të jemi fillimisht me titujt kryesor. Policia zbërnë gjerdje në rëndë që ndodhi afër mesnatës në vaun e Dejës, ku ka pasur shkëmbim zjarri nga dy mjete e njëra prej tyre blinduar, u identifikuan tre persona dhe shkak për atentatin ka qenë një konflikt mes dy grupeve. Interesin e shtuar të turistëve gjermane konfirmojnë edhe mediat vënda se si pas tyre vëndu renditet mes 5 më të kërkuarve në internet për të pushuar këtë verë madje duke lënë pas edhe Italië. Më shumë se 180 konkurent janë bërë pjesë e garës për të udhëtuar mbi 1900 kilometra në të gjithë Evropën me transport publik. Finishi i garës së turistëve do të jetë Tirana. Kjo garë po bën një hënë në mediat britanike. Tre të vdekur dhe 8 të plagosur është bilanci një sulmi me thik në qytetin Solingen të Gjermanisë. Policia ende nuk ka rënë në gjurmët autorit. Krimi ndodhi gjatë festivalit për 650 vjetorin e themelimit të qytetit. Armando Broja ishte afër kalimit të Ipswich Town, por klubi anglez po shqyrton alternativa të tjera. Merkatu në Angli përfundon më 30 kush, ndërsa Chelsea vijon të jetë në kërkim të një ekipi tjetër për sulmuesin shqiptar. I shohim në mënyrë të detajuar zhvillimet kryesore të ditës. Policia zbërnë ngjarjen e rëndë që ndodhi mbrëm afër mesnatës në vaun e Dejës, ku ka pasur shkëmbim zjarri nga dy mjet e njëra prej tyre e blinduar. Janë identifikuar tre prej personave dhe shkak për atentatin ka qenë një konflikt mes dy grupeve. Policia e Shkodrës ka zbardhur ngjarjen e ndodhur mbrëmjen e të premtes në fshatin e Renza, bushatit të bashkisë Vaudejes. Policia ka shpallur në kërkim dy vëllezër me mbiemrin Prendi dhe një tjetër person si autor të dyshuar të ngjarjes, banues në fshatin Renza. Mendohet se njëri prej tyre ka qelluar nga një motor me kalashnikov në drejtim të mjetit të blinduar tip Audi, ndërsa të tjerët kanë qenë në një mjet tip BMW që është sekuestruar nga policia. Edhe kjo makinë është dëmtuar nga plumbat duke ngritur dyshime se ka patur shkëmbim zjarri. Ende është e paqartë se kush janë persona që ndodheshin në mjet e blinduar, të cilët pasi janë gjendur përballë kësaj prite, dyshohet se janë kundërpërgjigjur. Policia ka ushtruar kontroll në banesën e vëllezërve Prendi, por nuk i ka gjetur. Automjeti tip Audi që u qellua ka qenë në ecje sipër dhe dyshohet se persona që ndodheshin brenda po shkonin tek vëllezërit Prendi për një konflikt të dyshuar mes tyre, por janë pritur me armë zjarri. Personat e ndodhur në automjetin tip Audi dyshohet se janë larguar me një makinë tjetër e cila ishte në mbështetje të tyre. Shërbimet e komisariatit të policisë Vaudejës dhe policia e Shkodrës janë duke vijuar punën për zbardhjen e plotë të ngjarjes. Policia e Tiranës ka ndaluar në Rinas një shtetase kineze cila akuzohet për shfrytëzim prostitucioni. Para dy ditësh u arrestoi shoqen e saj po me të njëjtën akuzë. Ato rekrutonin vajza nga Kina dhe Filipinat dhe i shfrytëzonin për prostitucion. Policia e Tiranës ka vënë në pranga 38-vjeçarin kineze Na Dong, e cila ishte shpallur në kërkim pak ditë më parë për shfrytëzim prostitucioni. Ajo u kap në Rinas teksa përpiqej të largohej nga vendi, së bashku me një kineze tjetër, 52-vjeçare të arrestuar. Dyshohet se rekrutonin shtetase kineze dhe filipineze, të cilat më pas i shfrytëzonin për prostitucion. Në momentin që vajzat e rekrutuara kërkonin të tërhiqeshin nga ky aktivitet kriminal, dy të arrestuarat me anë të fotove të publikuara në faqen Escort Tirana ushtronin dhunë ndaj tyre dhe presion ndaj familjarëve të vajzave. 38-vjeçarja, e cila u vu në pranga të shtunën, akuzohet se i ka marrë 15.000 euro një prej vajzave, e cila kërkoi të tërhiqej nga aktiviteti. Dy kinezët, pasi i prisnin vajzat në Rinas, i akomodonin më pas në një ambient të marrë me qira pranë prokurorisë së Tiranës dhe i shfrytëzonin ato kundrejt tarifave 150 deri në 300 euro. Atyre u siguronin dhe viza pune apo leje qëndrimi në Shqipëri, dokumente që po verifikohen nëse janë të rregullta apo janë të falsifikuara. Ndërko policia sekuestroi 4500 euro laptop, aparate celular, dy pasaporta dhe tre fletore me shënime gjatë operacionit Red Light 2.
Joj me të tjera lajme fluks lëvizjesh në pikat doganore, vetëm në KKV, në 24 orët e fundit, u përpunuan mbi 10.000 shtetas, nga të cilët afro 4.000 kanë hyrë në territorin shqiptar dhe 6.000 kanë dalë drejt Greqisë. Autoritetet doganore njoftojnë se nga të dy anët po punohet me kapacitet të plot për të shmangur radhët. Sakaq policia e Himarës ka zhvilluar një operacion për lirimin e hapësirave publike të zaptuara në plazhe. Nga një kontroll i bërë në plazhin e Kroorzës, janë proceduar penalisht 12 persona që kishin ndërtuar pa leje lokale në Bregdet dhe ofronin shërbime pa kupon tatimor. Policia tha se u sekuestruan 300 çadra dhe 480 shezlon. Hapësirat e zaptuara në këtë plazh janë liruar, ndërsa operacioni u shtrirë edhe në zona të tjera të Bregdetit të Vlorës. Destinacionet e Bregdetit të Durrësit vjojnë të mbeten të preferuarat nga turistët e huaja të vlerësojnë pastërtinë dhe shërbimet në plazhe. Në ditët e fundit të gushtit, plazhet e Durrësit dhe Golemit janë të mbushur me turistë të huaj. Kjo periudhë e sezonit ka sjellë një fluks të madh vizitorësh nga vende të ndryshme, të cilët kanë preferuar Bregdetin shqiptar për pushimet. Bukuria natyrore, deti i pastër dhe shërbimet të përmirësuara kanë bërë shumë turist të kalojnë ditët e nxehta të verës në këto plazhe. Too many people, to be honest. Në plazh ka shumë njerëz, jam e sinqert, është hera e parë që vim në Shqipëri, por klima është e mrekullueshme. Unë jam nga Danimarka, njerëzit këtu janë shumë të dashur, na pëlqen shumë klima, por edhe deti. Kemi vendosur të qëndrojmë për 2 javë. Because of the weather, the mostly. E kam zgjedhur Shqipërinë më shumë për shkak të motit, të klimës fantastike që ka. Unë jam në veri të Polonisë, nuk kam qenë ndonjëherë në Ballkan dhe kjo është hera e parë në Shqipëri. Ne rrim në një hotel buzdetit. Është shumë mirë këtu. Ushqimi na pëlqen shumë, por edhe deti. Që prej fillimit të sezonit veror, plazhet e Durrësit dhe Golemit kanë përjetuar një rritje të ndjeshme të numrit të turistëve. Rritja e numrit të pushuesve ka ndikuar në trafikun rrugor, veçanërisht në zona turistike, duke sjellë një shtim të qarkullimit të automjeteve. Interesin e shtuar të turistëve gjermane konfirmojnë edhe mediat vendase, sipas tyre vendi ynë renditet mes 5 më të kërkuarve në internet për të pushuar këtë verë, madje duke lënë pas edhe italian. Mbi 93.000 gjermane vizituan Shqipërinë vetëm në 5 muajt e parë të vitit, me një rritje me 22% më shumë se një vit më parë, me të dhëna që pritet të përditësohen për qershorin, korikun dhe gushtin, që kanë shënuar kulmin e këtij sezoni. Interesin e gjermanëve për të vizituar vendin tonë e konfirmojnë edhe të dhënat që japin mediat vendase. E përditshmja Frankfurter Rundschau ka sjellë të dhënat e kërkimeve në internet nga qytetarët gjermanë për pushimet e kësaj vere. Surpriza sipas këtij studimi është renditja për herë të parë e Shqipërisë në 5 vendet e para, në krah të Turqisë, Kroacisë dhe Greqisë, dhe madje duke lënë pas edhe Italinë. Madje edhe e përditshme gjermane që hap shkrimin e saj me këtë renditje e quan Shqipërinë një surprizë. Në shkrim thuhet se Shqipëria është duke u konfirmuar si destinacion pushimesh. Në krahasim me vitin e kaluar, vendi ynë ka pasur një rritje me 100% të interesit të gjermanëve. Gazeta gjermane bën edhe një renditje të 10 vendeve që duhen vizituar në Shqipëri. Nga qytetet veçohet Tirana, Berati, Gjirokastra, Shkodra dhe Korça. Në Bregdet sugjerohet Saranda dhe Dërmiu, pa lënë Mënjanë dhe Luginën e Vjosës, Kanionet e Osumit dhe Liqen në Prespës. Rritja e turizmit, të bukuritë e plazhave dhe kulinaria shqiptare janë vlerësuar edhe nga mediat amerikano-latine që i kanë bërë jehon vendit tonë. Pushimet në Europë për amerikano-latinët janë një ëndër, por largësia dhe shpenzimet janë ato që kushtozojnë pjesën më të madhe të tyre. Por në një seri shkrimesh në mediat e kontinentit të largët kanë vendosur ditët e fundit Shqipërinë në krye të sugjerimeve. E përditshmja Argentina se La Nacion thotë se Parisi, Roma apo Barcelona mund të jenë një sfidë e papërballueshme për buxhetet familjare, por Shqipëria është një destinacion perfekt. Sipas saj, gastronomia është e pasur, vendi ka plazhe me ujë të kristalt dhe akomodim të lirë. Përveç natyrës, ajo rekomandon edhe vizitat në muze, parqe arkeologjike për të njohur historinë dhe kulturën e vendit. Të njëjtën linjë është edhe gazeta El País e Uruguajit. Sipas saj, Shqipëria ka natyrë të egër me 400 km ujëra blu në detet jonde Adriatik. Rekomandohet Riviera Shqiptare, por edhe Gjirokastra e Berati si pjesë e trashëgimisë botërore të UNESCO-s, të njohura për arkitekturën e tyre osmane të ruajtur mirë dhe kështjellat mbreslënse. Nuk duhen humbur sipas saj as Tirana, Liqeni i Ohrit apo Thethi. Ndërsa e përditshmja peruane La Republica ka rrisjell dëshmit në rrjetet sociale të blogerëve duke sugjeruar Shqipërinë për akomodimin, ushqimin, atraksionet dhe transportin. Në shkrim thuhet se Shqipëria është një kombi një histori të pasur, peizazhe të bukura natyrore dhe një kulturë të gjallë, duke sugjeruar plazhet, por edhe malet për të kaluar pushimet.
Më shumë se 180 konkurent janë bërë pjesë e garës për të udhëtuar mbi 1900 kilometra në të gjithë Evropën me transport publik. Finishi i garës së turistëve do të jetë Tirana. Shqipëria nuk është vetëm një destinacion i turizve për të pushuar, por edhe një vënd për të shijuar sfida dhe gara interesante. Për e të parë, Tirana është gjedhur si qyteti që do të jetë finishi një gare të udhëtarve që pëlqejnë sfidat dhe jam bërë pjesë e gares duke dhëtuar nga shumë vëndet e Europës, vetëm duke përdorur transportin publik. Më shumë detaje për këtë sfidë jep Petrit Picaku, i cili operon prej disa vitesh në tregun e turizmit në Shqipëri dhe ka bashkëpunim me një nga agjensitë më të mëdha turistike të Britanisë së Madhe, të cilët organizojnë këtë garë transeuropiane me transport publik. Bashkë me një kompani partnerë në Londër, menduam që të bëjmë këtë projekt, i cili po korë sukses, të konfirmuar e 180. Por mund shkojë numri edhe më lart, mund shkojë edhe 500, mund shkojë edhe 1000, janë independent, është një garë që ndodh për herë parë në botë dhe Tirana është vje e finishit, është bërë dhe vjet një e tjilë, por duke përfshirë dhe transportin aeror. Në këtë rast është pa aeror, është vetëm thjesht transport publik dhe detar. Është një projekt në cilin bëhet për herë parë në botë dhe Tirana është qyteti kryesor, është qyteti i finishit, kështu që mundohemi gjithë bashkë të ndihmojmë vendin tonë duke sjellë turistë sa më shumë. Organizatorët thonë se pjesë e kësaj gare janë edhe udhëtarët e vetëm të gjitha moshave, por edhe familje. Është një çift që është nisë nga India, me transport publik, që po presim të vinë. Keni ndonjë aventurier të themi ose turist nga këto që bëjnë rrugë të gjata në moshë të madhe? Po, kemi një person i cili është 89 vjeç, është anglez, është udhëtar i vetëm, udhëton vetëm kudo, edhe ai do jetë pjesë e kësaj. Kemi edhe fëmijë, në fakt janë familje, të cilët kanë fëmijët e vet, baballar dhe mamat e tyre. Kemi të moshës 13, 15 dhe 16 vjeç, të cilët do jenë prezente. Më të shpejtët do të fitojnë çmime të para. Ekziston gjithashtu një çmim për udhëtarin që shpenzon më pak në udhëtimin e tij dhe një çmim tjetër është për pjesëmarrësin që viziton më shumë vende. Për këtë event përdoren shtetet anëtare të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, plus Kosova dhe qyteti i Vatikanit. Kush vjen i pari merr një premium, të cilët kemi vendosur dy kompanitë bashkëpunuese për fituesin për të parën që ka ardhur në Shqipëri. Kësaj gare i kanë bërë jehon dhe dy gazetat më të mëdha britanike, The Times dhe Independent, që kanë ndjekur edhe rrugëtimin e pjesëmarrësve në këtë garë, të cilët po udhëtojnë drejt Tiranës. Sipas Picakut, synimi është që ky tur të bëhet i përvitshëm dhe qytetet të ndryshme të Shqipërisë të jenë pjesë e itinerarit. Dy gazetat më të mëdha, edhe Independent dhe The Times, do vinë një çmim më të lartë se nga ky që kemi vendosur ne për vitin tjetër, edhe akoma nuk kemi vendosur se ku do ta bëjmë finishin vitin tjetër, por që besoj do zgjedhim një qytet tjetër të Shqipërisë. Garues nga 16 shtete të ndryshme kanë një javë kohë për të arritur në Tiranë, një distancë drejt për drejt prej 1900 kilometrash nga Londra. Pritja e tyre në Tiranë këtë fundjavë do të bëhet në zonën e pedonales Murat Optani dhe do të organizohet në formën e një koncerti. Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj është takuar me ambasadorin e parë të Shteteve të Bashkuara në Tiranë, Christopher Hill. Ky është diplomati që hapi ambasadën e Shteteve të Bashkuara në kryeqytet, dhe aktualisht është shëmëruar në Serbi. Kur Christopher Hill hapi ambasadën e SBA-ve në Tiranë në vitin 1991, Tirana ishte kryeqyteti më i varfër dhe izoluar i Evropës, që atëherë Tirana ka ndryshuar dhe është modernizuar, duke u shpallur kryeqyteti evropian i rinisë, qyteti evropian i sportit dhe në vitin 2025 do të jetë kryeqyteti mesjetar i kulturës, por ajo çfarë nuk ka ndryshuar është mirënjohja e pafundme për miqtë e Shqipërisë si Chris Hill dhe të tjerë, të cilët udhëhoqën erën e ndryshimeve pas komunizmit. Tre të vdekur dhe tetë të plagosur është bilanci i një sulmi me thik në qytetin Solingen të Gjermanisë. Policia ende nuk e rënë në gjurmë të autorit. Tre persona janë vrarë dhe tetë janë plagosur rënë në një sulmi me thik në qytetin perëndimor Gjerman të Solingen. Sulmuesi u largua nga vendi i ngjarjes dhe policia është ende në kërkim të tij. Aktualisht, po merre në pyetje si viktimat, po ashtu edhe dëshmitarët. Ngjarja ndodhi rreth orës 21:40 minuta të së premtes gjatë një festivali për 650 vjetorin e themelimit të qytetit. Festivali më pas u anulua pas sulmit.
Sipas dëshmitarëve, autori i goditi personat në fyt me thik. Policia ka bllokuar rrugët dhe u ka kërkuar qytetarëve që të kontaktojnë drejt për drejt me ta për çdo informacion përmes një linje speciale. Ende nuk është e qartë se çfarë qëndron pas sulmit, ndërsa autoritetet u kanë bërë thirrje qytetarëve që të shmangin spekulimet rreth sulmit, pasi nuk ka asnjë provë se kush është autori. Drejtuesi i Landit, Hendrik Ust, deklaroi se i gjithë rajoni është i tronditur pas sulmit në Solingen. Në këtë orë të errëta, njerëzit janë me zemër dhe me mendimet pranë familjarëve të viktimave, shkroi ai. Ky sulm vjen pak më shumë se një javë që kur ministri i Brendshëm gjerman bëri thirrje për masa më të ashpre ndaj krimeve me thik. Në fillim të këtij muaji, edhe Nancy Faeser tha se Gjermania ka nevojë për ligje më të ashpra për armët dhe kontrole më të rrepta. Robert Kennedy të rishet nga gara presidenciale në Shtetet e Bashkuara. Në mitingun në Arizonës, nipi presidentit John Kennedy deklaroi se do i bashkohet fushatës së republikanit Donald Trump. Kandidati i pavaru presidencial i SBA-s Robert Kennedy u dorosh nga gara për shtëpinë e bardhë dhe ndërsa njoftoi se emri i tij do të hiqë nga flet votimet. Në rreth 10 shtete të fush betejës, ku prania ime do të prishte punë, unë do të heqë emrin tim dhe tashmë kam filluar këtë proces dhe u bëj thirrje votuesve të mos votojnë për mua, tha ai. Disa orë pas pezullimit të fushatës së tij për president, Robert Kennedy mori pjesë në një tubim fushate me ish presidentin amerikan Donald Trump në Glendale të Arizonës. Trump gjatë fjalimit falenderoi Kennedy për mbështetjen e tij dhe e prezantoi atë para mbështetësve. Kandidatura e tij ka furnizuar miliona amerikan të ngrenë çështje kritike që janë injoruar për një kohë të gjatë në këtë vend. Dhe mblodhi njerëz nga gjithë spektri politik në një fushat të bazuar në vlerat amerikane të babait të tij, Robert Kennedy, një njeri i madh së bashku me ish presidentin John Kennedy. Robert Kennedy foli për disa minuta para mbështetësve të Trump mbi çështjet në të cilat ai është dakord me ish presidentin republikan, përfshir luftën kundër sëmundjeve dhe politikën e jashtme. Gjatë një fjalimi, Robert Kennedy shtroi pak rancësitë e tij me Partinë Demokratike, media dhe institucionet politike dhe shprehu mbështetje për ish presidentin amerikan Donald Trump. Ndërkaq, Trump kritikoi sërish kandidatën për presidentet e SBA-s Kamala Harris, duke u shprehur se ajo është me të vërtetë një kërcënim për demokracinë. Mes luftimeve në shumë fronte, Ukraina shënon 33 vjetorin e pavarësisë. Presidenti Zelensky u zotua të hakmerret ndaj Rusisë dhe theksoi se lufta e nisur nga armiku tani është prapur në territorin e saj. Në një atmosferë të zymt, Ukraina ka shënuar ditën e pavarësisë, ndërsa lufta kundër agresionit rus arrin një moment historik. Nuk janë planifikuar festime, parada apo koncerte dhe në vend të këtyre Ukrainasit, kujtojnë civilet dhe ushtarët e vrarë në luft. Presidenti Ukrainës Volodymyr Zelensky dhe grua e tij Olena Zelenska bën omazhe për ushtarët e rënë dhe morën pjesë në një lutje për Ukrainën. Në këtë ceremoni ishin të pranishëm krerët e kishave ortodokse ato katolike dhe myftiu i Krimes. Zelenski u zotua të hakmerret ndaj Rusisë dhe theksoi se lufta e nisur nga armiku, tani është prapur në territorin e tij. Ukraina si t'i paguajnë gjithmonë borxhet e tyre dhe kushdo që dëshiron mirim në tokën tonë do t'a gjejë atë në shtëpinë e vet. Kjo nuk është një profeci, as kavdi, as hakmarrje e verbër, është një model. Armiku ynë do të di gjithashtu se çfarë është hakmarrja. Ata do t'a dinë se herët avonë një përgjigje ukrainase do të arrinë çdo pikë në Federatën Ruse, që është burim rreziku për jetën e shtetit tonë dhe popullit tonë. Presidenti e mbajti këtë fjalim në qytetin veri lindor të Sumi, ku forcat ukrainase kaluan në Rusi më 6 gusht. 913 ditë më parë, Rusia nisi luftën e saj kundër nesh, pjesërisht përmes rajonit Sumi. Ata shkelën jo vetëm kufin sovran, por dhe kufin të mizurisë dhe sensit të përbashkët, të shtyrë nga një dëshire pangopur për të na shkatëruar. Mes të tjerë është Zelenski nënshkroi disa ligje që synojnë luftën në Rusi, duke përfshirë ratifikimin e një statuti që jap rrugën Ukrainës për të bashkuar me gjykatën penale ndërkombëtare. Ratifikimi i statutit të Romës nga ana e Ukrainës arrit shanset që Rusia të ndiqet penalisht për krime lufte që nga fillimi i agresionit të Moskës në shkurt 2022. Udhëzit Ukrainës e kanë konsideruar antarësimin në këtë institucion thelbësor për aspiratat evropiane të Kievit. Inkursioni befasishëm i Ukrainës në rajonin e Kursku të Rusisë i dha luftës një kthesë befasuese, duke shtuar një front të ri konfliktit për t'u kundërvënë përparimeve të Rusisë në rajonin Donetsk. Aktualisht ushtria e Ukrainës pretendon se ka 1200 kilometra katror të territorit rus në Kursk. Ndërkaq presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden në një bisedë telefonike me presidentin e Ukrainës Volodymyr Zelensky njoftoi për një paketë të re mendimi ushtarake për Kievin.
Ajo përfshin raketa kundërajrore, pajisje për dronët dhe municione. Pas fundosjes së superjahtit luksoz në Sicili, prokurorët kanë hapur një hetim për vrasje nga pakujdesia. Ta thonë se nuk përjashtohet asnjë pistë, ndërsa pritet të merret në pyetje kapiteni dhe të mbijetuarit. Prokurorët në Itali kanë hapur një hetim për vrasje nga pakujdesia për vdekjen e manjatit britanik të teknologjisë Mike Lynch dhe 6 personave të tjerë. Zyra e prokurorit publik, kryesuar nga Ambrogio Cartoso, njoftoi hetimin duke thënë se gjithçka është në fazën fillestare. Ne nuk mund të përjashtojmë asnjë lloj zhvillimi për momentin, u tha i gazetarëve në një konferencë shtypi. Pyetja kryesore në të cilën po fokusohen hetuesit është se si një jahtë rreth 56 metra i gjatë i konsideruar shumë i sigurt nga prodhuesi italian Perini Navi u mbyt, ndërsa një vark me vela aty pra nuk pasoi dëmtime nga stuhia. Ekipet e shpëtimit sollën në breg të premtën vajzën e miliarderit, që ishte edhe trupi i fundit që u gjend pas përmbysjes së jahtit luksoz me flamur britanik. 15 persona mbijetuan, duke përfshirë gruan e Lynch dhe kapiteni i jahtit. Ky i fundit nuk është marrë ende në pyetje nga roja bregdetare në emër të prokurorëve. Asnjëri nga të mbijetuarit nuk ka komentuar publikisht se si u fundos jahti. 5 pasagjerët e tjerë të vdekur u gjetën të mërkurën dhe të enjtë, ndërsa trupi i antarit të vetëm të ekipazhit që vdiq, guzhinierit në bord Recaldo Thomas, u gjetë të hënën. Fundosja e njes ka habitur ekspertët, të cilët thonë se si një varg Besian duhet të kishte rezistuar stuhisë dhe në çdo rast nuk duhet të ishte fundosur aq shpejt. Një tjetër përpjekje po bëhet në Kairo për arritjen e një armpushimi në rripin e Gazës. Hamasi nuk pranoi të ishte në tregun e bisedimeve, por dërgoi përfaqësues për të biseduar me ndërmjetësuesit egjiptian. Në Kairo nis këtë të shtunë një tjetër përpjekje për arritjen e një armpushimi në rripin e Gazës. Hamasi sërish nuk ka pranuar të jetë prezant në tryezën e bisedimeve të ndërmjetësuara nga Egjipti, Katari dhe Shtetet e Bashkuara, dhe ku të pranishëm pritet të jenë edhe përfaqësues të Izraelit. Megjithatë, një funksionar i Hamasit mbërriti këtë të shtunë në kryeqytetin egjiptian për bisedime me zyrtarët e agjencive vendase të inteligjencës. Shërbimet egjiptiane të inteligjencës janë të përfshira në përpjekjet për ndërmjetësimin e paqes mes Hamasit dhe Izraelit. Në fokus të këtyre bisedimeve është lirimi i pengjive të mbetur në duart e Hamasit në këmbim të disa të burgosurve nga Izraeli. Përfaqësuesit e qeverisë izraelite paraqitën këtë të shtunë në tryezë edhe një propozim të ri që një njësi e Kombeve të Bashkuara të mbikëqyrë të ashtequajtur në korridori i Filadelfit përgjatë kufirit mes Rafahut dhe Egjiptit. Propozimi i mëparshëm që Izraeli të kontrollonte këtë zonë pas fundit të luftës në rripin e Gazës u bë shkak për dështimin e bisedimeve të nxitura nga sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken në fillim të kësaj jave. Kusht i panegocueshëm për Hamasin është tërheqja e ushtrisë izraelite nga rripi i Gazës, ndërsa Izraeli synon të spastrojë Gazën nga Hamasi. Rreth 10.000 vaksinat e para për linë e majmunëve do të mbrinë javën e ardhshme në Afrikë. Disa ekspertë kritikuan Organizatën Botërore të Shëndetësisë që sipas tyre duhet të ishin fokusuar më herët tek testet për virusin. 10.000 vaksinat e para për trajtimin e lisë majmunëve do të mbrinë javën e ardhshme në Afrikë. Ardhja nga dalë të dozave, të cilat tashmë janë vënë në dispozicion në më shumë se 70 vende jashtë Afrikës, Organizatës Botërore të Shëndetësisë si u desha në fërsisht 2 vite për të nisur zyrtarisht procesin e nevojshëm për t'u dhënë vendeve të varfra akses në sasi të mëdha vaksinash nëpërmjet agjencive ndërkombëtare. Por zyrtarët dhe shumë shkencëtarë kanë bërë të ditur se dërgimi i këtyre dozave të vaksinave duhet të kishte filluar vite më parë, kur kjo sëmundje nisi të shfaqej dhe sa u BSH-ja dhe të tjerët duhet të ishin fokusuar më herët në përmirësimin e aksesit ndaj vaksinave si dhe testeve për sëmundjen. Pritja e gjatë për miratimin e BSH-s për agjencitë ndërkombëtare për të blerë dhe shpërndarë vaksinën ka detyruar qeveritë afrikane dhe agjencitë e shëndetit publik të kontinentit të kërkojnë donacione nga vendet e pasura. 10.000 vaksinat e para të bëra nga Bavaria Nordik u dhuruan nga Shtetet e Bashkuara, ndërsa qeveritë afrikane kërkojnë 10 milion doza në total për të trajtuar virusin. Lia e majmunëve është një infeksion potencialisht vdekjeprurës që shkakton simptoma të ngjashme me gripin dhe puçra të mbushura me qelb dhe përhapet përmes kontaktit të ngushtë fizik. Ai u shpall emergjencë globale shëndetësore nga OBSH-ja më 14 gusht pasi një lloj i ri i njohur si kled, potencialisht më vdekjeprurës i virusit, po përhapet më shpejtësi brenda Afrikës dhe është zbuluar në Azi si dhe në Europë. Vendi aktualisht më i goditur nga lia majmunëve është Kongo, që nga janari viti 2023 ka patur më shumë se 27.000 raste të dyshuara dhe 1.100 vdekje, kryesisht midis fëmijëve.
Deri më tani, Ilia Majmunëve është përhapur në Burund, Kamerun, Republikën e Afrikës Qendrore, Republikën Demokratike të Kongos, Ghana, Bregu i Fildisht, Kenya, Liberia, Mozambiku, Nigeria, Pakistani, Filipinet, Ruanda, Afrika e Jugut, Suedia, Tajlanda, si dhe Uganda. Këngëtari i njohur grek Konstantino Sargiros rikthehet në Shqipëri me surpriza për fansat e tij. Ai performoi në stadiumin Selman Stermasi në Tiranë dhe sot do të jetë në lokalin e njohur Sin në Green Coast. I'm so happy and excited that I'm coming in Albania for two concerts in a row. Këngëtari grek me famë botërore Konstantino Sargiros, një prej më të preferuarve edhe për shqiptarët, u rikthye të premte në Tiranë. A imbajti një koncert në arenën e Spektapolis në ambientet e stadiumit Selman Stermasi në krye qytet bashkë me orkestrën e tij që ndje kudo. Për publikun krye qytetas dhe jo vetëm, erdhën këngët më të bukura të repertorit të tij, të njohura gjerësisht në vendin tonë. Por këngëtari disa hiteve nuk do ta mbyll me kaq turin e tij në Shqipëri. Mbrëmja e sotme do të kulmojë me një performancë spektakolare edhe në lokalin e njohur Sin në Green Coast. Një surprizë nga Sin për pushuesit që kanë zgjedhur të kalojnë në këtë resort pushimet e verës, por jo vetëm. Mundësinë për ta ndjekur Konstantino Sargiros në Sin Green Coast do ta kenë të gjithë ata që duan të dëgjojnë live repertorin e tij të pasur. I njohur si një nga këngëtarët më të suksesshëm grek të gjeneratës së tij, Konstantino Sargiros vjen për herë të dytë në Shqipëri pas koncertit që ai mbajti në janar të vitit 2023 në Tiranë, i cili u ndoq nga një publik i gjerë. Shumë rusë të cilët emigruan pas nisjes së agresionit në Ukrainë tani po investojnë në biznes dhe kanë ndërtuar jetën e tyre në shumë shtete të Amerikës Latine. Argentina, Meksika, Brazili, Uruguay dhe Paraguay dhanë qëndrim të përkohshëm ose të përhershëm. Kur Ilia Gafarov dhe Nadia Gafarova po përgatiten të hapin një sauna tradicionale ruse gjatë këtij muaji, ata shpresojnë se kjo do të ndihmojë të pushtaten më mirë në shtëpinë e tyre, tani të përhershme në Buenos Aires. Çifti nga qyteti Portlandor i Rusisë Vladivostok u shpërngulën në Argentinë me dy vajzat e tyre 9 muaj më parë, pjesë një vali migrimi nga Rusia në Amerikën Latine që nga nisi agresionit në Ukrainë në vitin 2022. Familja Gafarov shprehet se po kërkojnë të investojnë një pjesë të madhe të kushtimeve të tyre në sipërmarrje dhe të aplikojnë për shtetësi kur të kenë të drejtë në fund të vitit të ardhshëm. Да, мы приехали, вот уже находимся 8 месяцев в Аргентине. У нас есть дети, две дочки. Ne mbërritëm në Argentinë 8 muaj më parë. Në fakt një nga arsyet për televizor ishte vajzën e madhe, e cila është 14 vjeçë dhe gjithmonë ndërronte të studionte jashtë. Këtu ai studion në shkollë ndërkombëtare dhe planifikon të marr diplomën dhe më pas të shkon në një universitet ndërkombëtar. Kështu që ne planifikojmë të jetojmë dhe të punojmë në Argentinë. Mendoj se do të jetë një periudhë mjaft e gjatë dhe konstante në Argentinë. Në këtë vrim ne planifikojmë të jetojmë dhe të punojmë në Argentinë. Ndërsa lufta rusisë në Ukrainë vijon me një intensitet të plot, një numër në rritje i familjeve ruse po zhvendosen në Amerikën Latine sipas të dhënave të miratimit të vizave të qëndrimit nga 5 vende dhe intervistave me mërgjimtarë dhe ekspert. Argentina, Meksika, Brazili, Uruguay dhe Paraguay i dhanë qëndrim të përkohshëm ose të përhershëm vitin e kaluar një total prej pothuajse 9000 rusëve, sipas të dhënave, nga më pak se 1000 që ishin në vitin 2020. Çifti rus tani më po lugjurm gatuan pjata tradicionale ruse për t'u ndjerë si në shtëpi. Мы получили ДНИ. Подали его, потому что Какая шум гjëra që më kujton kthimin në shtëpi. Më kujton Rusinë, si për shembull, Parku Pushkin ose rrugët me emrat e poetëve dhe shkrimtarëve nga Rusia. Isha i habitur se sa ndikuar ishte Meksika nga Bashkimi Sovjetik. На возможность получения гражданства Аргентины. Të mërguarit dhe ekspertët shprehen për rregullat e bota të vizave të Amerikës Latine dhe rrugët më të lehta për të marrë shtetësinë,
stilin e jetesës së përballueshme, modën e mirë dhe atraksionet kryesore për qytetarët rusë që kërkojnë të shpëtojnë luftës dhe ndikimeve të saj në ekonomi, pavarësisht distancës gjeografike. Ndryshe nga Evropa dhe Shtetet e Bashkuara, shumica e vendeve në Amerikën e Jugut nuk kërkojnë viza për shtetësit rusë dhe zgjatja e qëndrimit normal 90 ditorë është zakonisht e thjeshtë. Ndërsa shumica e vendeve në rajon dënuan agresionin rus në vitin 2022, asnjëra prej këtyre vendeve nuk ka dërguar ndihmë ose armë në Kiev gjatë këtyre dy viteve. Amerika Latina ishte një eksperiment për rusët dy vjet më parë. Tani ata udhëtojnë në kontinent, vinë me synimin për të qëndruar, shprehet Vladimir Rovinski, një shkencëtar në Universitetin e Kolumbisë. Argentina ishte destinacioni kryesor në rajon për rusët, sipas të dhënave të qeverisë, duke lëshuar 3750 viza qëndrimi për shtetësit rusë në vitin 2023, mbi 10 herë më shumë. Kur 36-vjeçaria Tatiana Kabulkova, me origjinë nga Rostov-on-Don, afër kufirit perëndimor të Rusisë me Ukrainën, u transferua në Mexico City me partnerin e saj në dhjetor të vitit të kaluar, ajo kur nuk e imagjinonte kujtimet e kulturës ruse, të cilat do të gjente sërisht. I think people are very open. Unë mendoj se njerëzit janë shumë të hapur, mendoj se meksikanët në përgjithësi janë shumë të mirë, njerëz të këndshëm, shumë të ëmbël, të gatshëm për të ndihmuar, kështu që ndihem mjaft mirë këtu. Unë mendoj se kultura meksikane dhe ajo ruse janë pak të ngjashme, të paktën për nga mentaliteti. Për shembull, kur u transferova këtu nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, u ndjeva shumë e qetë. For example, when I moved here from the United States, I felt at ease because life feels more real here. Kabulkova, një konsulente biznesi, i është dhënë leja e përkohshme e qëndrimit, të cilën ajo planifikon të zgjas, por pranon se familja e saj është ende duke u përshtatur me shtëpinë e tyre të re dhe vazhdojnë procesin e të mësuarit spanjisht. Pas disa vitesh jeton në Shtetet e Bashkuara. Padet, Karindo, Sair. Kto takoj Sair? Sair. Edhe Brazili u dha rezidencë rreth 1000 qytetarëve rus vitin e kaluar nga 400 që e morën në vitin 2021. Eu saio, ja vyhazhu. Eto polnaja nesurazitsa, on pro, eto prosto budet neponiatno. Zhenchu, ma koiza mais incrível, quando a gente fica realmente. Është e pabesueshme, kur njerëzit janë të sëmur, duket sikur janë plotësisht të dëshpëruar. Por jo këtu. Këtu ka njerëz që vinë dhe të japin dorën, të ndihmojnë, kujdesen. Një gjë di të them, se askush këtu nuk mbetet në rrugë. Kjo është gjithçka që gjej në Brazil. Entende? Eu estava encontrando mais essa atitude. Fluksi po ndryshon gradualisht në lagjet e shumë qyteteve në Amerikën Latine. Kafenet dhe salonet e bukurisë tani më drejtohen nga rusë, kryesisht në Buenos Aires dhe në Recoleta. Grupet e kishës ortodokse ruse në qytetin bregdetar jugor brazilian të Florianopolis janë në kërkim të një prifti të përhershëm. Kamarierët, mësuesit dhe arkëtarët kanë filluar të mësojnë frazat e thjeshta ruse nga ata që kanë ardhur për një jetë më të mirë. Argentina dhe Brazili gjithashtu janë bërë destinacione të njohura për shumë gra ruse shtatzën 2 vjet më parë, për shkak të rregullave të thjeshta të shtetësisë për të sapo lindurit. Nga Ukraina në Brooklyn, një 28-vjeçare tatuazhiere po korr një sukses të madh në New York pasi u largua me fillimin e agresionit rus. Rrugëtimi i saj për të bërë artiste tatuazhesh filloi me një tatuazh në këmbë, të cilin ajo përshkruan si një pikë tese transformuese në jetën e saj. Ju ftoj të ndiqni materialin e përgatitur, ndërkohë bashkë përshëndetemi këtu. Alona Hamova, një tatuazhiere 28-vjeçare në Atelier Eva, e cila jeton në Brooklyn, ka gjetur një shtëpi të re në New York pasi shpëtoi nga lufta në Ukrainë që shpërtheu më 24 shkurt të vitit 2022. Lindur dhe rritur në një fshat të vogël ukrainas të quajtur Novo Vasilvka, afër qytetit Berdinjansk, Homova u transferua në Kiev në moshën 17 vjeçare për kolegj. Pavarësisht se fillimisht studioi për të bërë përkthyese, ajo e kuptoi shpejt se nuk i përshtati këtij profesioni. I'm excited. Homova ishte në Kiev ku shpërtheu lufta. Ajo përshkroi ditën e mbushur me ankth dhe mori vendimin e vështirë për t'u larguar nga Kievi duke u nxitur nga shoqja e saj. When the war started, I was in Kiev. So that day,
Kur filloi lufta, unë isha në Kiev. Atë ditë dëgjova pak më herët dhe më pas nuk më zinte gjumi. Ndjeva një ankth dhe pastaj dëgjova tinguj raketash dhe parë zog në dritare. Dhe si fillim isha duke menduar, jo, gjithçka është në rregull dhe i thash vetes mos mendo shumë. Por rreth 2 orë ose 3 orë më vonë pash mesazhin e presidentit Ukrainës drejtuar kombit dhe i paketova gjërat e mia dhe kisha një mikesh në Rusi. Ajo më dërgoi një mesazh dhe në fakt më tha që lufta po bëhej nga Rusia dhe ishte aq e sigurt. Ajo e di mënyrën se si mendon presidenti i tyre dhe ajo tha: "Duhet të shkojmë diku. Prindërit e mi jetojnë në Poloni." Kështu që un thash: "E po, atëherë le të shkojmë." And she was like we should like go somewhere, you know. And my parents live in Poland, so I was like then let's go. Ato nisën një udhëtim 35 orësh drejt Polonisë për shkak të anulimeve të fluturimeve dhe bllokimeve të rrugëve. Ne për fat ulëm në dy vendet e fundit në autobus për të shkuar në pjesën perëndimore të Ukrainës. Dhe më pas sa po arritëm atje, sa po gjetëm një autobus tjetër dhe shkuam në Poloni. Në përgjithësi na u deshën rreth 35 orë për të arritur në Poloni. Normalisht nga Kievi në pjesën perëndimore të Ukrainës është rreth 6 orë me makinë, por atë ditë ishte 24, sepse 5 orë kaluan vetëm me një bllokim trafiku në Kiev. Ne kur nuk kemi përjetuar luftë më parë dhe ju nuk e dini se çfarë të prisni. Mbaj mend se frika ime më e madhe ishte vendimi nëse të qëndroja atje apo të shkoja në pjesën perëndimore të Ukrainës. Ishte i vështirë nëse do të qëndroja në Kiev. Ukraine was hard because if I stay in Kiev there are bomb shelters. I can be safe. But if I'm in the bus in the middle of nowhere and if something happens I'm just not protected. Humova punoi si artiste tatuazhesh për gati një vit në Europë përpara se të mbërrinte në New York shkurtin e kaluar. Pas një periudhe fillestare 6 mujore në një studio tjetër, ajo gjeti Atelier Eva, të cilën e vlerëson për nxitjen e autenticitetit dhe kreativitetit. I had a guest spot at Atelier Eva and it matched. It just matched. It's like honestly, this is just the first place time in my life where I feel like I fit it in. Kam qenë ftuar në Atelier Eva. Kjo është vetëm hera e parë në jetën time ku ndihem sikur përshtatem. Dhe mendoj se arsyeja është sepse Atelier Eva ato nxisin originalitetin në radhë të parë. Dhe meqense ka autenticitet, ka edhe kreativitet. Ndjej se mund të jem vetëm vetvetja dhe të bëj çdo gjë dhe nuk e kam pasur më parë si çdo herë që kam punuar në studio të ndryshme. Në përgjithësi New York City dhe të gjitha gjërat që bëj dhe komuniteti në të cilin jam, ndihem sikur përshtatem për herë të parë në jetën time që nga i fshati i vogël. U desh shumë kohë për të arritur këtu, por ndihem si në shtëpi. The community I'm in, I feel like I fit in for the first time in my life since like that tiny village. It took me this long to get here, but I'm finally at home. I also like feel grateful, you know, because like rrugët e mia saj për të bërë artiste tatuazhesh, filloi me një tatuazh në këmbë, cilën ajo e përshkroi si një pikë kthese transformuese në jetën e saj. Stili unik në tatuazhet e Humovas kanë tërhequr klientë nga të gjithë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një kliente e tillë, Regan Acosta, 27 vjeç, nga Vegville në Kaliforni, shprehet se fluturoi mbi 5 orë për të bërë një tatuazh nga Humova. She popped up on my For You page and I just loved the really thin line. The line work was absolutely beautiful. Ajo më doli në rrjetet sociale, mua më pëlqeu linja shumë e holl, puna e saj ishte absolutisht e bukur, unë kam disa tatuazhe në shpatullën time, dhe pastaj e pash se ajo kishte tulipan që mbështilleshin rreth këmbës dhe mendova se sa bukur do të ishte, unë thjesht i dua lulet. Stili i saj personal ka evoluar shpejt, duke e bërë ato që të fokusohet në tatuazhet me lule, të cilat pëlqejnë shumë në qytetin ku ajo ka rindërtuar jetën e saj të re.